Grande Place, një nga sheshet më të njohura dhe më të vizituara në Evropë, vazhdon të mbetet qendra kryesore e jetës kulturore dhe turistike të kryeqytetit belg, veçanërisht gjatë festave të fundvitit. I ndërtuar kryesisht në shekullin e 17, ky shesh historik është i rrethuar nga ndërtesa me arkitekturë të pasur baroke dhe gotike, të cilat dëshmojnë zhvillimin ekonomik dhe politik të Brukselit ndër shekuj. Në zemër të sheshit ndodhet Maison du Roi, ndërsa përreth shtrihen shtëpitë e dikurshme të esnafëve, që sot konsiderohen pasuri kulturore me vlerë të jashtëzakonshme. Grande Place është shpallur trashëgimi botërore e UNESCO-s në vitin 1998, falë ruajtjes së identitetit historik dhe rëndësisë së saj arkitekturore. Gjatë festave të fundvitit, sheshi merr një pamje të veçantë përmes ndriçimeve dhe zbukurimeve festive, të cilat realizohen me kujdes për të mos cenuar karakterin historik të zonës. Këto dekorime tërheqin mijëra vizitorë çdo ditë, duke e kthyer Grande Place në një pikë takimi për qytetarë dhe turistë nga vende të ndryshme. Pavarësisht transformimit sezonal, Grande Place vazhdon të ruajë funksionin e saj historik si qendër e ngjarjeve publike dhe kulturore. Kjo ndërthurje mes historisë dhe festës e bën sheshin jo vetëm një atraksion turistik, por edhe një simbol të vazhdimësisë dhe identitetit të Brukselit. I zbukuruar me drita festive dhe shtëpiza të vogla prej druri që krijonin një atmosferë të ngrohtë dhe magjike. Shtëpizat ishin të mbushura me ushqime të ndryshme, vafëll të sapopjekura, çokollata dhe specialitete të tjera tradicionale belge, ku aromat e tyre nuhateshin nga larg, duke të tërhequr drejt tyre pa e kuptuar. Vizitorët ndaleshin për të shijuar çdo shije, për të fotografuar dhe për të përjetuar nga afër atmosferën festive. Kombinimi i historisë, magjisë dhe shijeve tradicionale e bën këtë përvojë të veçantë, duke rikrijuar shpirtin e qytetit për çdo vizitor. Një grup të rinjsh këndonin këngë festive duke sjellë gjallëri dhe magji në treg. Nëse nuk e keni vizituar ende, mos e humbisni këtë përvojë, plot dritë, aromë dhe atmosferë festive që duhet t'i përjetoni patjetër.